Përshëndetje miq të dashur të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi edhe sot me emisionin Sekrete Kuzhine. Si gjithmonë, dy të ftuarit tanë do të gatuajnë një recetë super të shijshme dhe të shëndetshme, se po na bëjnë pak zhurmë kështu. Derisa t'i prezantojmë, edhe në fund të emisionit zakonisht fëmijët që do të provojnë recetën edhe të zgjedhin fituesin. Mysafirët që kemi sot kanë filluar me mbretika ata. Me dikta sidomos, edhe njëri prej tyre Jan aktor, ka që të bëhu marrë kapak edhe marrë dhe nëndjen. U i kuptoj, kuptoj, po është shumë rësi recetën që e kemi përzidh, për sa në fakt dhurata ka përzidh, nuk e dija qka është dhurata, shumë më vitrësot qka është. Prezentojmë në vazhdim. Hajë, prezentojmë në safirë. Me ne sot janë Fatmir Spahiu, bëf Miseve. Fajnë djerit fisë, fajnë djerit fisë. Qashtu... Sama pak shqecim për ty. Edhe... Isme... Isme pa zemi. Njema mirë sërë. Falem dhe reknarësie e veçar. Drota, falem dhe. Pritojnë në për këto emisione me shku se nuk kam kreativitet të kuzhina. Po të njojnë, a kështu përmrej njojnë të i personalisht. Po të përmrej të njojnë, përmrej... Edhe kështu nuk i nëj person që... Shpenzon kohë dhe energji sa i përket ushqimit, dhurat. As konsumimit. As konsumimit. Edhe konsumimin e kom si zogu, cak cak trrrr. Po e diri, edhe me kri punë. Mu duk. A, onën tjetër kemi të përgjit. Nëse laj, laj s'han shumë. Ja. Që bufin e respektoj sepse unë besoj që ka shpenzu kohë edhe ka shpenzu bankomat të tërë. Për gjithë këto të mira që i ka. E vërtet? Êshtë plëtështë të vërtet, është plëtështë të vërtet. Një kategorimi. Kjo është të mira të detit. Dë më dhëmë të shuot aje pjesat. Dë më thonë, deti valje valjë. Gjeri noti. Për këta persona që... Ja, ja, une për kundra zi ndjej një keqardje për... Personat. Këtë rast dhuratën dhe fatosën. Dhe unë shtinim. Për edhe disa prej kamermanve në ndërkuj kemi miqen. Një hyri nga pesha. Ju lutë, ma gjironi miqen pak? Aja është miqe. Hyri nga pesha. Êshtë blogeri i pari trash. E keni në Instagram, mund të ndiqni. Aja është një riu. Pra... A mladi, që më përqen bufi, më falë që u dashtë me ndërhy, bo, fes, e dhurat. Për ti pat si miqe, thot, une njerës të në Kosovë i kësha bo keq, shto, thot. Po, qështë të keq. Okej. Po, është ama një, si fisi, si miqe, si adin. Rali është, qka i vjun njerëzimit 4-3 kg-shi? Ja, ka, 83. Adin, për shambë. 83, jam standart. Pa, 4-3, si mos t'jen me 3 cifra, është si 22, si 83. Adin, nuk është nej, nuk është nej diçka. Se po ndina që kam ndushtu receta sot. A do s'ke një orë të receta, po më ne? S'ka shans. E para, une nuk po shane e element këtu për ndë një recet. Qa po më ngonë? Kjo e lip ka e kuqja. Kjo e lip ka e kuqja. Nuk jam të pa. E për irë koreksis, fis se ja kum njës pak me kalimin e moshës me u bo pak si ma i vedishëm edhe adhir me që njerëzit për në ndjekin edhe për në shikojnë. E kam për obligime ju thonë që mbi pesha nuk është gjë e mirë, nuk është shumë e shëndetshme. Me i këshillu të gjithë me u marrë me sport. Edhe shtepidive nuk ish dasht njërë. Nuk ish dasht, por edhe për atë pjesën që janë me mbi pesh të ndijen mirë në ato që janë. Edhe janë të dopt ata që të vlerësojnë për nga dukja, jo për nga inteligenca. Bravo, dobi, bravo, po më qashë. Isha hinë shpajzë që të tash me jetu unja 4 vjetë. Ama mu përqeke... Nga kemi vindusë sot një recet, pa përse që ndrota nga të rekon pak ma detajisht, edhe me nga përku qka shku në recetës, pse ka përgjithë këtë recetë? Atare, receta e ditës së sotshme quhet puding me kinoa. Kinoa. Puding me kinoa. Puding me kinoa. Kinoa është kjo kokra këto, në këtë rast e kemi la, e kemi shpla, sepse ashtu duhet përshka këmi a hek një aromë edhe një të hidhur shije që e ka. Kinoa hynë në fakt, realisht nuk hynë të drithrat, mirë po cilësohet si drithra, e cila është e pasur me proteina, edhe ndikon... Ka usë e recetën, mësë bajgare, ku është... Ku është vaj u lirit, ku është mishi, ku e në ato?
E kam një veç sa për ta motivu, se stash ma qunë dhe kësh në ngrop, mi a kalzu Buffy që tonë është ta motivuosh, Buffy. Qështu deli në fund, qështu deli në fund, Buffy. Receta ku të ka ditë qështu deli. Pra pashtica ka. Ja. Ama kjo është, a do t'alo të në kuon qështu? Edhe kamera me fokusu se duhet. Erdhë një qështu tash. Kjo është për Buffy. Për Buffy, sa më një dhonë motiv. Mani, këto e bërë. Kjo është vetë jeta. A e pe? Po, do me thonë, kuinoa. Po, puding me kinoa, me qumsht kokosi, kemi kanelën, kemi aromën e vanilës, edhe kemi fruta. Mjallë të mësarej në zavëndësim të shëqerit, edhe kemi fruta. Pri fruta do të përdorim mollën, ananasin, edhe portokallin. Okej. E tash, këto na mi po bashkë krejt, a? Po, mi po bashkë krejt. Kjo ka me uzi me qumsht kokosi, bëhet një sasi kremoze, kisha me thonë në. Mund të konsumohet në mëngjes, mund të konsumohet si desert, varësisht për i dëshirave të... Për çka? Edhe të fmijëve, edhe të të rriturve. Sepse mund të konsumohet nga të dy. Qikja? Me kësi? Ura? Kur ke përësit? Qësia? Men, mu nuk më shkon për qita. Për të thomë, gruja em... Qësia vitsa të kom fillu... Mu vedisu pa. Mu vedisu pa. Jo, më pas këtë keq kuptua, për shë. Kom fillu me u vedisu për saj përket paraqitjeve televizive që mos ta jap mesazhin e gabum te fëmijët ata që na ndjekin. Se ty është mu vedisu kësi me hongër kësi gjera? Jo, në menoha që je vedisu kështu, se që njështë nuk ngujnë ty saj përket... Pse nuk më ngojnë? Po s'mu në me mgu. Po jo, duen me mgu. A s'mu? Që adim për çka? E para... Se unë nëse nise dhe ju folje... Ne si mishë në grëndës. Se shish me mushy ma shëndetë shumë... Nuk të këqyrë kërë përshdo në bërë. Ndronë kanalin. E para, me që jemi në stinën e dimrit, ajo që ka unë si mbi pesh kursej që të shumë vite jënë pijama. Por një tem unë pijama nuk më ble. As nuk e di që ka është minusi, as adin që dridhën da. Unë e isha pak ma erët kem të folë me fatosin për punën e gripit. Mu gripi më kapë veç ka kontë. Qa ne i në ardhë pak, edhe... A e kitë kjarë, do me thonë temperatura më kapë në kontë. A kjo është dridhët i tëri si thupër, rapo. Pa, nëse pijamës me jasone, po e kinë në minus në kerë, në kolon të ka minus ftasë, alë, e kinë një kerë të bufit që e ka dritarën të shenë edhe ka dorën jashtë. Për besë nuk në ardhë. Adin zotin arrujt kësi qebe nërë qebe për mi, jo, nuk bo zbot fjale. Êshtë një, dhe me thonë, si me tetë korek, si me gjasht janar, une mlona jetoj jetë njejtë normal, një jakne, adin puna që mos me thonë, s'ku kanë tokë të bukës kë njeri, adin. Po, që u dojnë me majitë. Për ndryshe, gjiru një farë filmi tash në Zagreb para do kohë, keni minus 3-4, frymë shumë e madhe, edhe dola me jashtë, me thashtë la ditë në pak, me të shkurt, njerëzit ishin seti filmit me kapela, me qep... Adin këta në film, zakonisht fushion me stafi propa kamerave, me do qebe, me gjasht kalë, qerap, kleshta, me kujdi, unë nuk nartë, thjesht nuk nartë. Kur nartë, e di që ajo nga ka pak a komptë, është virus shumë i malë, adin, do më do. Po, kom të marrë edhe, e ku ka shumë eronë që kja, adin, se për ndryshe... A mu më ka ne, kësire virus, po, në dhe ditë që mërë në ozat. Po. A kjo ta vesh kom njërë, thënë diçka, zbi. Mirë, që të si dashën, Buffy edhe Fatosi, kësa i radhe me një recetë, të cilin e ka përzitë dhurata. Se për vjen kesh me thonë recetë super e shëndetshme. Zdi, mos, në shka me thonë se recetë. Po, mirë... A bën këto vlami hongër kështu pa i njës heq pa bore? A më limon me qëto më falë, se nuk jo më ka di... Filoj me recetën, unë e përshkoj... Tetosi. Tetosi që atje. Hajde, fes. Përshëndetje, unë jam Fatos Krizio, lindun në Prizren në 1980, skuach që më të boha. Skuach, a që vëtë skuach që ka? Po këzona se e këm kalu gripin. E këm pasi falë gripit dirrave, e kalova. Okej, është era e dytë që jam iftum të fisje dhe dhurata në këtë kuzhinë briljante, që transmitohet në RTK kuptohet, si jam unë si do të do. Edhe... Si jam si do të do e kuptojnë ata që e kuptojnë, mëmëne, që pënojnë gjëtivo. Në këtë gatojtë, që do të apojmë sonë të e kom kundërshtarë një njëre shumë interesantë, do më dhënë së është të më hekë për jetës kjo njeri. Edhe unë ati i po dhësaj, Buffin, që që do të shkatruaj. Që që këmë shkatru një kolege para këti emisioni? Përshëndetje Kejtve.
Unë jam Sokolesh Spahiu. Sot jemi safir të kë miqtë mi Fisje dhe Dhurata në emisionin Sekrete Kuzhine. Për balë do të kemë shokun tem për hershëm, aktorin e njohur, djaloshin jashtë zakonshëm, Fatos Kryeziu. Dihet për që sa për sa i përket për sa i përket ushqimit, Fatosi për balë me është thjesht një bubrec i padukshëm, por unë do të përpiqem që t'i krijoj ati një rrethon të përshtatshme në mënyrë që ai të mendojë që është i suksesshëm në kuzhinë. Por jo, ai në kuzhinë nuk është i suksesshëm ashtu siç është në aktrim. Respekt për të gjithë. Bufe, sukses e lojt. Falender të shkom. Halo, është pa e prap. Mishë blumë, po. Kësë të dojë mishë blumë. Këtë që të jam ushë me anë, di me. Di me, është të bo bufe, wow. Është interesant, bufe. Kësë i ki dy vojza. Po? Sa shpesh nga thunë për të? Valoj me fes shumë pëthuj se rral. Do makarona i bëjt, mira. Ama... A do me thonë pasit edhe bisedë spontane, a? Në fakt, po, më s'na më përzit, lutna. Në fakt, më ka pështu zoti në kuptimin... Qfar emisioni mirë kej spontanisht për shkajke? Shuj, bufe, më ka pështu zoti fes se mjënërit qikat dhe përgatuj vetë. Okej. Ta shto makarona, shto sene i bujnë edhe ato vetë. Nese, kër janisim të emish në ansarat, ma në aty veç që devjojmë. Kjo është qomsht, fesit që pja që. Qomsht, me këse kokas, po, me kokas, se s'mu këtë e ike, që më shtë kokose, dhe më thonë tash e qëtëm një me tahmin. Me tahmin, okej. Bufe, mësa dhe qka për meje. Qysh? Mësa dhe qka për meje. Po, unë e pite e jam të mësu mati të si. Dhe më thonë, këto dhe me me leon të e të zhjet tash, po? Të e të bënd. Po, disa të zhjet, pa. Po, a bën me arrit volumin e plakës, po. Po. Qa është? Në super. E qaj e pjesë më ka pështu u fjesë, po, Abdel. Po, okej. Se o këgja përgjithsi. Se në dhënë edhe në prindë kur ponojë nësot, nga tritë, po mëne e fëmija po mesin dhe shtetë. Po jesin kesh më ushqy, dhe shta pëtëm. Edhe, po, nëse fati, po thëmë që Lena është pak ma e lirë. Ni. Okej. Edhe dyta, e kemë restoranin Lena për menazhën të prindë magrën. Edhe përthuj se shumicën e shujtave qikat i të po i merë po të gaqë. Edhe i hajnë këgja, po mëni, ti që e pik, jam këgja me fatë. Jam këgja me fatë që... Mi të qeku, e njëte. Qikat u zhenë. Ajë, se unë të ketë nashe si më bëftek, ty të qesë si kofët të ljopës. E dhuratën e shesë si rëmojse në fëndë. E ka fasë një shumë të mirë një foto. Bufe, a bërë me kalëzu një diçka... Ska zijet, kjo për zijet. A? Ska të si? Me kalëzu diçka tonën që i ke ndohë privat me mu foto. Ja. A, t'lutna? Kur që privat? Privat, po ne nuk është shumë e... Aden, që ma ke qurë një foto kështu? Qire? A, jo se di ku e kam. Në Kastapnic? Po. Do të thonë, këtë dostave i qënë diçka, raj foto. Këtë a qënë një frez dika, aden, me domesh që shtu ja kesh i dorë në mishë. Po, të utën e këmi posë në Safira, të utën Krasnishin, ka shenë vitën e kalu nëse s'ka bëj, edhe na i ka të regu mesajët e bufet. Bufet që i të regon mesajët, në sobë biftetot, në kopë, në qka. Shumë i mirë është bufet, falojë. Mu përqenë edhe që shëndonë mollë, nëjë. Po, e vërtet, e vërtet. Format në kuzhinë me t'kallëzu drejten, adin do... Jo ndo qatë sakt i bojnë do farë... Adin? Mish është taj, nuk është... Mish është... Pas taj nuk bot forum katë kur në lukës përfundon e qakurduar. Adin? Do me thonë, qka ki me bo një form fenomenalet modës, kur ajo përfundon krejt shmëntim. Jesë të dhe flatë që je i mangë në atë pjesë. Bofe ke më dëru një emision... A, më falë dëra. Do ashta më ndërlidh pashtë e këtë të mishë. Qa ndodhe koronal rrima? Skara. Ha? Skara. 24 orë, 24 orë. Ja, skarën e kamon e menjerë aty. E ragoj, nuk ka rëthanë që më dalë më prej kuzhinës me t'kallëzu drejten. Ai kemi hongër gjatë luftës që s'pohaj më pache. Buko. Fisi, më falë se ndërprejta kje. Jo, e di që kamon të rru një emision që ka qenë bashkëprodhej me RTK-s me të vëshën, apo? Po, me RTK-shën. Mos ta themi të vëshën se menojnë që jo për vlerën e shtuar.
A din po, më rëtë shumë. Ja, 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 se din, ja, se s'kem bojmë na me, me atë kjo këto. Experienca ati emisioni edhe puna me punu me, me plesh. U konë këgjo interesant si emisioni. Fillimisht për qes do aromatizues të vanilës, a kështu. Ashtu do beshëm që t'i apim një shije. Bravo. Fis, adin qysh? Është njona prej eksperiencave të mija matë mira në jetë me t'kallëzu drejten. Sidomos me një njohje matë madhe me kuzhinën shqiptare që është jarë zakonisht e pasun. Na nuk jemi të vedishëm qëfar kuzhinë e kemi. Sidomos për bindjen tem Shqip... Na, pra Kosova... A jeme mutash? Kosova dhe Shqipnia mesme, pra Veriut, thejmi, dhe Shqipnia mesme, e ka një kuzhinë të jarë zakonisht. Kurse Shqipnia jugut është ma mesdhetare, natyresht dominon peshku, tavat me peshke ku e dijune, edhe Shkodra e ka tavën me peshkë, një tavë fenomenal. Mirë po, disa tava për cilat une nuk isha pas një kur, të nëzom një zonjë nga Elbasani, e ka pas bo një tavë me reqel kumbë. Do me thonë, lyët ajo farë tava me reqelin e kumbës, pasta jo është mishi, pasta jo në ato perimet si në kaj... Reqel kumbë, njëri, reqel kumbë. Tavë matë mirë. Reqel kumbë, tavë. Po, po, edhe me mish, pasta edhe me perime në alë si turlitavën, qatë farë stili, adin? Mirë po mish, ta marë mish kingje, ku e dijune, ndër tavat matë mira që kumë kërku njerë ka qena jo, edhe me një farë shije shumë shumë unike. Edhe, ku e dijune, si cila prej atyune zonjave shumë shumë të dashtu na sjellte ka një recetë saj, edhe për mu ka qenë eksperiencë bashkë jarë zakonshme, shumë shumë eksperiencë mirë. Po prej këtyre receta prej kuzhinës tonë, unë i kuzhinës që, hajde i kemi tradicionale, disa pa. Receta, qka të karastis, diçka që ne, na nuk e dim, po mëne se kemi provu, për shtyne ushqimeve të zakonshme që i kemi. Na i kemi dy tashmë njona e ndjerë, fatkecisht, dy thesare të jarë zakonshme të kuzhinës shqiptare në Kosovë. Ka qenë Zoja Ceki, cila është ndjerë tash, dhe është Ola, Ola Sylaj, e cila... Si s'ka bëj me Ola, njemi të arku në të ti në misja. Ka mundësi. Ka mundësi. Ka qenë pra... Safire, është e onës si stokët? Po, po, po. Oh. Edhe prej ato dyja tashmë, vetëm Ola është, i ura jetë gjatë, ato e në aset komtarë përsa i përket kuzhinës tradicionale. Ato ka që shumë kanë pas, ose kanë informata, sa që është e quditshme. Njona prej, prej tavave... Qyshke bre ke... Jo, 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 prej... Ho, qyshke bre... Ho gja balajti, a di qysh qyshtu një farë... I qysh? I man bajalti, unë e hoxha, po. I man bajalti. Ajo është specialitet turk. Is, po, po, dakord, po, është bo këndej. Hoxha bajalti, qka? Është bo këndej. Po, jo, jo, po. I man bajalti, demek... Se imami është aj që... Po, dhe hoxha. Edhe, demek një hoxh, një imam e ka marrë erën e asojtave, e ka shiu edhe nga shia e mirë, i ka ra balajs turqisht ose i ka ra të fikë. Adin edhe tava nga i moment që imam bajaldi. Bajaldi, po qështu? E jarë zakonshme, e shumë shumë. Po Kosova, me thonë drejten, Shqipnia është pak ma eksperimentale. Shqipnia... Po na i ma konservu. Po, Shqipnia është pak ma eksperimentale përsa i përket se kukna të e përzi që të në thatë. Adin, po... Duhet po getë në këto në ringëll. Në plakë. Ideja është që Shqipnia është pak ma e hapun. Ka Shqipnia jugut, ka diçka tjetër, e mesme është... Adin... Imam Bajaldek. Po, kurse Kosova është pak ma... Themi e tër Kosova sillet një 12-13 receta, adin. Do me thonë, e dominon skara, dominon brumi, kurse në Shqipnin ka edhe eksperiment, ka peshk, ka diçka me midhje, me ato, me këto, me dhimbje. Po, që ja bon fatosi, se fatosi i midhje dhe dhimbje, ju thot. Po, menon që... Në role, jo kështu. Fatos, pyte be... Matë portokale. Pyte pak, Fatos. Se portokale në s'kime qita, ty kime shtryk. Kumëre? Mire, pas ka marit me atë recetën, kështu. Ku e, ku e? Portokale në këtë me shtryk të molla edhe të ananas i bashkë. A, kështu më besh përshie, unë e pas të abo punë shumë të mirë, pa. Okej.
Mu i thash pak njohat me si të shisojra. Ti e din atë. Ajo që ka javlen me thonë është cimeti e regulon bukvalisht çdo recetë. Nëse ti e lisë tash me thonë Imam Bajaldi dhe cimeti tuj cimenti. Po, jo. Kanela në gjuhën. Pak ma shqipe. Do më thonë dhe pak njohat ja shita bufe, sa për t'i dhonë shi e kësaj, edhe pak aromatizim të bletës. E, a është cimeti edhe kanela e njënë tisa në jo? Po, cimeti është në gjuhën... Slava? Po. Jo, nëjsh. Kanela është shqip. Po, është në fjallorin... E, po, fjallorin shqip shqip. Jo, është dy produkte t'i kësha logaritë, po më në. Është edhe une që ashtu, po. Me gjithë se kanë t'njejtë në jërë. Po, e kanë t'njejtë në jërë. E ta është edhe ananasin duna me preju, në? Shumë kom puna. Ti për problema. Do me thonë t'i dhrasë të qëtu mollave me që qëto. Po na pilujmë njerë që shto. Kanel. A dhe në që letjenë se ka më bo kjo një farë në shmash. A mund në shmash? Po dhe prej anglishtës. Okej. A mund në shmash ka të ishtu dohër? U da? Po, jo. Po, slavët e verë ju. Okej. Bufe, shkojmë me prerët Milosaos. Oh, Milosaon, ama gjysën be se po pritaj me preja, mu nështë. Aha. Pade po taj api gjysën, se gjëna. Një preja, e jete. A, jo, jo, së gja preja, hamo, e mërë. Jo, pja bëj edhe këto, pja gatuj. Tri porcione kemi bo. Tri? Po. Se janë tri vajzat që latë në fund... Pise? Okej, a smujnë ato prej një porcioni, ta? A, do, këto me flokësione që më kona këto si ti, ka kumë. Kon? Që, këtë tjetërën, Ana Lina. Si në më bëdo? Aha, këtë tjetërën. Qapo. Okej. Rash... Po maljat me prej. Po maljat e me prej. Realisht, kur shkojmë të berberi, unë i thamë që thamë që shto, to si që shto, që që kjo është. Dy modele që të mos të harrojnë. Oh, që kjo... Mirë. Ja, me që të pa këto me la pun duke të mu, a ju. Veç, provoj ajo në zi kokra. Si në zi se bësho do kokra në parda. E, oke. Qashtu, shumë mirë, i ka ra në fije që shduhet me u zi kokra. O, në e veç bona qësu kështë zdi kur gjoa, di sa i ma, sa ne i ma. Dësë fulli pak për karierë. Hajde për harë kokë. Keni fillu me bufe në parlament. Po, bufe e parlamentit. Dhe, po të pysi jeni, kosta një që keni qenë dhe në kafenej. Po, po, që është e vërë. A ju ka për cilë kjo që me përru gjithmonë ekipa njëjtë, apo... Në fakt, kjo unë e quj fatë, fisi se për zgjedhjen edhe në këtë projektet e tjera, që, po mëne treja që i kanë bo, e kemi lujtë, se ana i kanë për zgjedhë producenti, regjisorat, njerës që skenaristë e kështu më rafë. Që që unë e vesh në qatë pjesë e quj vesh fatë. A përden se maljatë për neve, si profesionist, kur i njef njës, t'ja u den reagimet, po, e den... Astriti e shkruun, prap? Qasht, po, Astriti e shkruun. Astriti pëse s'pëllun? Astriti nuk pëllun se... Nuk e pas në apyt, që nuk më dojnë. Ndoftu okay. Të të me lujt me neva, i saj... Ne, saj është i profilizu ma nejtë aktorët, e mdaj, aj, nuk lujnë. Ka borshe? Po, dhe... Ja, e, po, bëja e gara, nuk e di, po, ne... Se kon pyt pëse s'pëllun, po... Në është ta se ka po atë arsyshma në isen, ose thjesht produksionin s'ka pare me pagu Astritin sa atë pjesën po pak ma... I sartë. Ajo, shumë i sartë. Po si dëshë atjetë, unë konsideraj që një sezon ne e hangrem, që thonë, po pune. Aha. Edhe si profesionisti asaj pune, unë e konsideraj që hakon ja kom dhonë. Edhe unë edhe një dësë tjetër e kom është i plotë pak. Ja kemi dhonë hakon, edhe shpresojnë ditë më të mira. Kur duna me po në teatr? Kur duke kinema? Ja, në teatr, zinë kinema e di. Të teatr, ja? Duke me po akur duke? Ja, po me një shfaqe. Pise, une në shfaqen e fundit e kam të lutin e mdukur dikur në 2007 fizikanët e në regjit të Isa Qosës. Në teatrin kombëtar. Teatrin kombëtar. Po dhe pej... Po e di si kjo puna seriale ma ndej për të bërë pak demel edhe probleme u këthin teatrin. Në fakt, kjo demel nuk o puna që të demeli, po thjesht është të efikasiteti i jetës edhe i gjirimit edhe i kejtëve me sitcomin, me seriale, me televizionin, ma sakt është shumë ma... Ma i letë edhe ma i letë. Po, e vërtet, e vërtet. Për diri sa teatri,
nuk po them që është vështirë, se na çat punë e bojmë si aty si ne, apo. Mm-hmm. Nuk është vështirë, po angazhimi po është më i madh. Madje me dorë raste, për shembull i kem kolegët tona se shumë fola ndukët. Kolegët tona të cilat janë të angazhuar edhe në serial, po edhe në teatr, për shembull në har për shoft që po të shtin muni kesh në kuptimin se dush me bë kompromis për provat ose për premiera, repriza, fantastika. E kjo procesi i sitcomit nuk e don atë far mangësie me pas. Sitcomi e lyp me pas. Me kanë çatu me provë. Si çatu po. Si jesi si ka furra, do të thonë jesi në furrë. Si dush me prodhu bukë, se nesër vjen ai me hongër, më zgjas. Ti thotë ski çore pa. Po, mi që ski çore. Hajde buf. Hajde bufe. Hajde, hajde. Kujdes, merre ndaj pjesë mirë të. Ti s'pak ti shoh ç'është kështu. Krej tambur. E ka zonë, do në rohë në mobë një. Fal, vazhdo, për të atë. Hajde. Ta shumë a mirë. Nese, kur flasë me qëmë, kuj vjen i notë dhe vjen më dëmëton që shto. Nese, ma të mirë e kiti të është. Po, okej. Ato për nese. Ato, ja dhash grëvoja që e për popullet. A zemrën e komune. Ta. Ta morë ma herët. Nisa, atë edhe ai ka e hanë. Aha. Adhe, a ma i vje keqë, të të mësë në gjirani kur e hanë. I mirë është ananasi. Ananasi është, do më thonë, pej gjithjes më të mirë që ka natyra, adhe, që kanë gjithë ato atë parë tonë. Se për para nuk e kanë gjithë që është ananasi, për. Për shamëll mund pëlqenë bufe. A të pëlqenë të kjo kombinimi i flas tash që shhat në edhe tenan ku zhjim më ka flas në restorane. Qka? Që shpërzijet djathi me mjalt me ato sena. Po. A të pëlqenë? Po. Me thonë drejten une omel me gjelë diçka pritaj me përzi. Do më dhe në sfotën qejka? Pos që ajo tava që e përmenda se për i këthena tavës. Që ajo me reqel kumlës. Ajo më ka pasar kogja interesant. Okej, bufe. Është një djath që bëhet kështu me susa, ma i shkon me mjallë. Po. Edhe ajo është interesant. Për më tepër... Po, mund për qejke që kjo pak që kjo kombinimi që të në... njallë me ase... Kus e ti? Me omel. Bufe, më për qejke. Okej. Jo, jo, qyre për eksperiment pove që... Menoj që relacioni i skarës me mishin është hynur. Do me thonë është, aji kur bjen mishin skar, kontakti par, zëri që elshon, po asë bankomat, asë nuk ka që ta munat, a që pasha nana, a din di qush ndoket që elshon tinguj gazmor, ka gzim, hare, dasëm. Orkestr. Po. Eve, buf, në knatë që ma betë, falun dhe shumë. Falun dhe shumë, zafshë edhe ti. Që më t'ishtë rekohën të une, zdi. Me i trajtu përbërësit si mesh, po që nuk është i trajtu si të t'ilë, do me thonë... Do me thonë... Për që ta ardhë ato bërë. Qka do të që bëmë kë, ase kjo është të menu të që ajo tava e ka. Po. Kjo e gjatë motivin qysh me jetu sot, në këtë emision. Të e menu tavën, edhe e bëmë do diska që se. Që kjo është që ta është të menu në diska tjetër. Hajde, tregon pak për kohën kur je ku në fitness bashkë me Tosin. A, kemi pas shku në fitness me Tosin një 6 muj me t'kallëzu drejten edhe ke interesant. Unë i hupa do kila, Fatosi shtoj disa. Fatosi kje shumë gati. Kjo ka ashtu t'i kje hu. Po, Fatosi kje shumë gati me u bo fit, se është pisi i gjati, i jeshëm, i mirë. O, e vërtet, pa më kje shumë e altë, ajo pjesë jetës ka më qyma. Edhe fillu me hongër shnetë shumë edhe une për e parë janisa mu vizatu. Adin, une kuptova që dikun thellë jëmë një builder i vërtet. Se janisi me vjami me ujek, adin, trashësia dhe janisën me dojnë, ka pak muskuj dhe pak vetë besim, ane i knej. Tani gruja tha balë, tha duesh më këthuj ku ke qeni trash, prap, tha shokja i zemër. Adin edhe... Mirë, shte që ke fillu me hongër shëndetëshëm të shka, apo jo, më tregon disa prej ushqimeve? Këqyre, a mishi kanë qenë gjithmonë me të fondë drejten. Oshtë... Ma... Ska, ku që? Ja, është... Ku që orni? Në detaj, më dhe është. Unë e menoj për veti që unë abuzoj pak me sasi. Nuk ma merë menja që une abuzoj me cilësi, adin, dhe më thonë me nuk është që ha senet këqia, adin, se kështu me këto gjërat që jënë
për cilë se shpipjet gjakut, kolesterol, trigliceride, më të slide. Adin jom, jom kogja mirë. Pra, jo, ty jesi zonë, ty jesi o jom Cristiano Ronaldo edhe une. Mirë po... Përveç shuanej, kur ta mersh në vrape ki minus. Po, kështu në 100 metra vrapim, mu me mpa është si me pa mesin Islam. Në reklam të Nike-s. Në 100 metrë ma prim... Po, a në gjysh me sy kësua... Taman ti në 200 metrësh, është si reklam aspiratorit. Adin të me thonë... E ledzova kjo, dikon s'diku e ledzova, veç mu kesh shumë me që të varseni. Qëta 100 metra dhe vrapoj, bom t'i bej reklam e Nike-s. 200 kur ti është reklam aspiratorit, adin se su n'gina frym. E, qështu alla dhurat? Qësh e në shpi? Mirë, vjen të mirë, burri, mashallah mirë. Mirë, shnosh si mulla. Bravo, bravo. Fisi, po e pata fjallin për shumë. Po. Gati, gati është. Ama, a të mje kësë shajër kam këshirë të në kohën mu, që a përbëjën e përbën e dhaj. E dorën zemër, ku kem të full për fitness, ti me në kohën disa mujt mirë. Në janar, do me thonë për janarit, kemi thonë mësë rasisht për vazhdojmë. Po... Muj me vazhdojmë, është të së Vlenë të theksohet që kjo e kaloni pari. Mune këmë vazhdu një 2-3 mujë pas ti. Që? Edhe, po, kjo është... Po më duhet është tut për hilave. Qa po ve? Është tut për hilave shumë. Ti e kelon para me? Jo, së është e vërtet. Po që shjove me një farë fabriket këpurdhave zdi qa bëjshë? Po fabrik, jo, kjo po, na... Jo, këpurdhat, jo, ne ju bëj, Gjeki do argumente jo, pa edhe kjo na destabilizoj pandemija, po. Ajo, ma vonë erdhë. Erdhë një mujë mas. Po, që ato një mujë, kishin qenë mjaftushme. Po nese, neve dhe nga trajtëshin i keqë të baloj, nga rreshe. A me thonë drejten, pandemija keni një gufim shëndetësor. Nese, po do të... Gufim kështu nuk u desht me ardhë fatmirësisht shpëtum dheri tash edhe pse, po ka variante së në sënëtur ledin, po shpëtum edhe mirë po me hongër të lojnë. Dhe shakë bu, dhe thonë kemi hongër, diçka, Shumë. Shtëpia e dizajnit modern ka një emër. Italian Style, mobileria juaj. Për interiere të arreduar me shije të modës së fundit italiane. Garanci e cilësisë më të lartë, komoditetit dhe stilit unik të njohur në mbar botën. Mobileri Italian Style, hapësira e ëndrave tuaja. Shikus të dashur, recetës po thuj se i erë funi, kinua apo pudding me diçka kjo recetë veçanë. Mire një se Une, derisa ti servojmë në përpjota, i kësha thirë tri vajzat cilat i kemi mësafirë në këtë emision, po besoj që kanë me shiju edhe kanë me lërsu drejt. Shikus të dashur, e kemi tri vajzat cilat kanë me testu një recetë shumë interesante që kemi pas në këtë emision. Po dik me kinua, Anisa Bala, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Ema Silvani, mirë se erdhe. Edhe Rina Reshica, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. A keni pruvu në erë këtë recetë? Në jo. Jo? Paso në por. Kështë të drota ka përzetë, për shkak musafet që i kemi pas, kështë të që po besoj që komi i përqyri. Kam dëshirë me përvu, që se kam përvu. Po do me përvu. Hajde, kur dëshirë një gati, mundër e me fillu. Për ndryshë është me shumë fruta, e di që kam përdorë ananas, molla, pjo pëlqen? Po. Po? Ema? Mirë. E mirë? Po, mirë. Okej, a do në me përvu edhe pjotën tjetër? Po. Hajde. Cila përdo këtë ma bukur? Qike. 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 Ok. Ema? Njejta të dyja? Mm-mm. Cila ma e mirë? Portokalli, për më dobe i pas ka jo mash, jema të mirë.
i kanë qitë portokale, ka bërë shije më shumë, okej? Rina, ti? Me mirë. Qaj, së të qana? Jo, po më pëlqen. Po qka? A ko portokale më shumë i kanë qitë? Jo, ta më në ka portokale dhe fruta. Okej. Cila pi pëlqen? Cila pjota? Mu e më shumë pjota dytë. Pjota dytë, okej. Atër, cilja për i doku që është ma e mirë? Për të kërë e dyta, për shia... E para. E para. Për të kërë e dyta edhe për shia e dyta. Anisa? Mu e për të kërë për vjen e dyta e për shia e para. Okej. Dhe më thonë që kja i mu... Dy pik. Dy pik? Okej. Cila konë kja? A, fatosi. Okej, falënderit shumë që ishit me ne, shihemi në emisionet, në emisionet rrallës, okej? Mirë si u gjej përsëri. Falënderit. I të nemi. Tëmë, i thrasim në safërët. Fatos, përna. Ti më tha që kjo është me fitu dhe në pa i dhënë zërës. Poj, jo pa i dhënë zërë, me mora informatën që a duhet sakt. Po mirë kështë që njeri mazë veç më thikë të e bërë këta. Po, do të prisim të abje dhe ananasin që t'ja këtë shumë. O, këtë të që ju e dene ma mirë këta, që jenë pak ma të trashë. Ti që ushqimi ndosht veç mi adhon shpirtin, jo me lujt durt. A përten, unë i lujt durt... Kështë shpirt të ushqimi... Nuk jep shpirt, kjo jep shpirt të skona. Në të atë jep shpirt të skona. Këtu është këqire, është të lej. Bufi, unë besoj ne u përpoqëm që cilim një pjatë të përshtatshme për të Uta Krasniqin. Shoqen tonë, ishte maksimumi. Ajo që ka shikuesit nuk e shohin, është presioni madhi Fatosit që ishte nga prapa kamerave për tri vajzat e vogla që ishin këtu. Nuk ka lidhje, unë e shok i kam një fitore ma pak, ne mund të humbim një... Një betej, po jo duftën. Te fëmija, aty nuk mërësht se aje po mbeqenë nëse po mbeqenë. Ja, ja, bashkë. Mërë ti me ka lashme në e qëtu e thotë, s'pidu që ke më mbeqenë. A vëdhen, dhe fëmija, dekorit, qa kështë e boj, edhe këtë se bojnë e ti, s'ka rënë me. Po. A bo asistim të i jo, të posa dhurata. Po, dhurata ke ma afer për të kallët. Po. Mo ty edhe dekori e një largë, dhe. Unë e shoku tem ja uroj fitoren, fis, falënderit që më keftu dhurate dhe juve. Falënderit dhurata fes, po. Ishte për një me një natë gjatë, një natë... Dhe shikusit, kemi pas një pengis, sepse s'kemi pas rrimë për rreth 3 orë. Karre. Kështu që ne u ka do është me pas një ndërprerje, ma dhe kemi vazhdu pra me emision. Si të qoftë, jarë fundi edhe këti emisioni, falënderit, bo falënderit, Fatos, që ishte me ne. Mikrofonat a mujmi marrë me veti, apo? Ndiri është me marrë me veti, pak për farë problemi. Shihemi në emisionin radhës, gjitha emisionet i keni në kanalin zyrtar të YouTube të RTK-s, Sekrete Kuzhine, qao, qao, qao. Edhe në faqet kekut, është në faqen zyrtare të kekut. Direkt të ta. Qao. Thank you.